pa me punu dhe ja, po me ko marrë prej klinës, dora e mashkët me prej, e ju e femnës. Pa i kanë qenë para gjëkime që thash, mashkëli me gra, vishin me shami, vishin me pleshtë, a jo zbonë, hajde, këthejo. Kësi loj para gjykimesh kishte gjatë gjithë karierës e ti, por vullneti, dëshira dhe pasioni që kishte për parukerin e shtyen të vazhdonte punën tash e sa vite. 72 vjeçari Skënder Spahiu nga Rahovece ishte ndër të pare që filloi të merrej me dukjen e grave. Unë qëmë Skënder Spahiu, jam i lindur me 10 janar 52 në Rahovecë. Fillën e zanateve kemi fillu prej pleshve si berber, e ma thonej me mosh, kom kry gjimnazin, mas gjimnazin, kom shko për frizerën në Beograd, atje kom kry. Kam punu një kohë dhe ka ardhë kohë për mukëthi. Si mashkulli me punu me gra, koha ka qenë që sisoj që qysh me punu me gra, po në kohë umësun, fillum frizurët, qështu me fen ma tepër kemi punu në fillime, këto gjana tjera si punë që si shminkas kemi mujtë me punu, si mashkullit ka qenë pak problem. Minivala, këto gjana kreti kemi punu. Mashkullit me gra, vishin me shami, vishin me pleshtë, a jo zbonë, hajde, këthejo. Me shoqen, jemi mundu, kemi punu shumë kohë. S'kemi marrë kërken për punëtorëve. Pse? Për qatë pjesë që mos me aprish diku një floku. To punë gjatë vjetra s'kon fillu me punu, prej fillimit. Për shkak shminkave, se ne e si marqet. Këtu ka qenë shumë problem me punu, është. A, minivalet, po, ka pas me flok gjata, me tri persone e në kona tha, thash, shu që mere ti me mosh, ka qenë ajo pak ma tepër, thash, mere ti krije, to ajo pati me ngutë, shu që në teme, tha. Pritë shka po dush, tha me punu dhe ja, tha me ko marrë prej klinës, dora e mashkët me prej, e ju e femnës, e shu që pak u e dhënua, din, po pavit që është ajgare, e fillum që është që të gjanë ndodhen, ka shumë gjanat të dhe tjere, po ta tritë që të është që pëkrinë, shumë pak miren me thërpsina, me minivalo, sidomos, po thënë jo ka dalë për i modi, kjo nuk delë kur për i modi. Kjo mundet me kalu një peru 10 vjeqare për shemë, po apet këthejet. Ka gjana që lipe në la, qaj që i ka flëk doptës i femen për shemë, ajo i aplëcon kokën minivalli. Ajo, kur është floku i drejta i në gjitet për kokë, sa dush laji, jep ju gjithë shka badjavër, pa minivall nuk bëhet. Po duhet normal, me pas e ekspert. Blanshi ma pak është përdojrë atëherë, e që tash shumë po përdoret, po shumica i dëmtojnë që lëftë. Se nuk qirin orarin, sa duhet ora, po qirin vetëm gjirën me përfitu. A pasojat, masa ne shka dalin, ato aj klienti e dinë.